Kryentrajnimi në njërën anë dhe në anën tjetër janë rreth 24 roje bregdetare të licencuara, por ende nuk gjendet një i tillë në plazhin e Velipoj. E përpasoi jeta pushuesve rrezikohet çdo ditë. Pushuesit shprehen se janë të domosdoshëm rojet bregdetare, por deri tani nuk kanë parë asnjë. Shumë keq, pra me qenë më tepër vedisun vetë, si prindrit, si populata që është si pushuesit. Vinë njerëz pas parë herët, nuk vinë, motër nuk vinë, sa nuk. Mija jonë pak më pak kujdasëm, trend habitëm pak, edhe qashtu të si do të pazit dhe fjusë kujdas. Po sa që ju po ju rrini fëmi dhe atër? Po. Të nuk po shikni kun që ka roje bregdetit? Kom po a dysa po a jenë roje bregdetit, apo nuk të nuk di, kom po a dysa, kom po. Si pas jusha, duhet të jenë? Duhet, pa tjetër. Duhet, pa tjetër. Sikur të kishte roja bregdetit, a do ishet një qet? Ma qet me siguri po, po prap do të isha pranë fëmijëve prap. Josh? Nuk kom po. Roja bregdetore alas kom. Nuk kom po. Po për ju që jeni si familjar, vini dhe fëmi, a janë të domosdoshme që t'jeni në një plazh? Po, po që jo. Aja, shumë bile është pa domosdoshme me kom po, nuk po shë asnje. Tu kështë shërë një rinë të? Ato në bosh, jo thjeshtë si asë nuk shenë njësë duke tajnu grupe e shpetimi që tajnu për shumë pra disa ditë, dy tajnë që vëmët një Kosovarë këto. Nuk shafë kun njërë që jënë që merë me të punë. Janë të domozdoshme? Sigurisht, domozdoshme. Sepse njërë për kërën nëjmë, që ose nuk ka një uje që shëfë për e tje, njërëzit nga Afrika, edhe nuk ka sërë me të një mund nga Afrika, se të përbohën me gjyqit e kudi me medjat, e largohen. Nuk ka një. Këta është pika me e dobë, dhe dhe shërbim e ambulancë, asë përturva policia, asë përri të shërbim pare. Nga nga tjetër mësocet, deri tani janë licencuar rreth 24 roje bregdetare nga Federata Shqiptare, vrojtuesit e plazhit dhe shpëtimit në ujë, ndërsa ata ende nuk janë të punësuar. Nga nga tjetër është kryqiku shqiptar i cili po trenon të rinj për të kryer shpëtimin në ujë dhe dhënien e ndihmës së parë. Ku më pas ideja është krijimi një qendre shpëtimi, por pritet marrëveshja mes Bashkisë Shkodër dhe kryqit të Kuq. Për të ngritur një ekip kombëtar për shpëtimin në ujë, po e fillojmë si projekt pilot këtu në Velipoj, në Shkodër. Me mbështetjen e kryqit kuq gjerman dhe kryqit kuq bavares, kanë ardhur një ekip që trajnues që po i trajnojnë, kemi mbaruar fazën e parë në pishin dhe tani jemi në detapur. I gjithë fillimi i këti trajnimi është që të ngrejmë një ekip që ta ofroj këtë shërbim në plazhet publike të Shqipërisë, duke filluar nga Velipoja dhe më pas pse jo të zbresim në të gjitha vendet ku është e nevojshme. Mësohet se vrojtuesit e plazhit ende nuk janë punësuar, parsi kontradiktat mes tyre dhe shërzuesve të plazhit kanë të bëjnë me punën që ata bëjnë dhe me punën që u kërkohet nga subjektet private. Nga ana tjetër, një vendim i Këshillit të Ministrave i 2016-s i detyron subjektet që marrin në shërzim plazhin të punësojnë personat e licencuar për vrojtues plazhi. Nga ana tjetër, mbikëqyrja plazhit dhe plotësimi i detyrimeve që dalin nga VKM-ja janë obligimi i Agjencisë së Bregdetit dhe Njësisë Vendore, që në këtë rast është Bashkia Shkodër. Përgjatë gjithë vijës bregdetare të Velipojës nuk janë vendosur të ashtu quajtur bova, të cilat sinjalizon zonën e sigurt për pushuesit në ujë. Në gjithë plazhin e Velipojës janë vetëm 4 kulla vrojtimi, ndërsa nga ana tjetër, një vrojtues plazhi sipas rregullores mbikëqyr një territor prej 80 metra linar. Edhe ato 4 kulla vrojtimi janë totalisht jashtë funksionit dhe janë një rrezik me vete për vetë pushuesit, pasi nuk plotësojnë elementin më të vogël të sigurisë. Vetëm 2 ditë më parë një 71 vjeçar nga Kosova ka humbur jetën në plazhin e Velipojës si shkak i mungesës së vrojtuesve.